Pa, ajo ka qenë menajer dhe më thonë mas luftës, viti parë është organizue... Mas pavarësimit. Nejse, më falë, gabim. Mas pavarësimit, dhe më thonë vitin e parë, këna zhvillu një kampionat në një fshat në Bellanic, aty ku ka qenë vetëm sa me bo një aktivitet, i cili e zyrtarizon një kampionat, edhe aty ka përfundu gjithçka. Pastaj kemi fillu më organizu pak ma mirë, edhe vitin 92-93, se cili klub në duke të këna pos ka një sal të shkollave dikun, ku këna pos mundësi me lu. Ne këna pos një sal në dërmat të mirat, në Vaganic që ka qenë Skënderbeu, ka qenë një pisola më matë mirat që ka plëcu faktikisht kushtet për atë ko, mas miri. Edhe... Ka pos pak edhe vëm për publik. Po, ka pos pak. Por në ato, në ato... Desa e dini mirë, kush ka qenë ato e dini që kemi organizu edhe ka pos atë tërë tërcide dhe ka pos shikushmëri edhe këna pos edhe ato autopalonta që pithojnë me muzike, me gjitha. Kujtote dhe rasti, kuna ka hi policia më rana, edhe ka shkep dajakun, ramet i pos tirti veton kajtazi, pat hongër, kujtë dhe... A i ka qenë një rast që na e kena prit gjdo moment edhe gjdo sekund që kemi jetu në atë kodë, më thone, kena prit atë rast edhe ka ndodhë. Jo vetëm aj rast, po ka ndodhë edhe në pen, në rastet tjera, po ma tragika ka qenë Mitrovica, atër që dhe më thonë për një me kanë njerës dhe i kanë maltretu dhe i kanë mojtë në borgë dhe fizikisht i kanë maltretu, po e kemi pas... Po harohon ato, me fajnë e kemi na që nuk po i rikitojnë. Nuk harohon, se jënë shënu me disa në për libra, po besoj që këtu libra duhet pak ma shumë me dojnë nësi. Po këthejemi të ashtë të vitin 92-93, na në gjysmë finale faktikisht e eliminum këtë vllaznimin, dhe besa e peja e eliminoj këtë Prishtinën, i mërtet na Prishtinën këta e më të mvlaznimin, falë. Edhe në finale u takum na me pejën si rivalitet që thë mund kemi qenë. Kush ka qenë të Trepsha? Ekipa e Trepshës ka qenë Admir Sejdiu, Voca, Kariman Voca, Besim Agjuni ka qenë, Sefaja Agroni, Mehmeti ka qenë, jo Artan Mehmeti se ka qenë jashtë shtetit, mirë po ka qenë një Armen Mehmeti cilë është dhe tash, Broja, unë kam qenë si kapitenë dhe si lojtarë dhe si trenerë dhe si krytor klubit. Alfa dhe Omega. Gjitha e këmë pas misupet. Pepi që ka qenë Besim Braha edhe ka qenë një Bekim Plana. Kurse Tepeja kanë qenë... Jo, Tepeja po më interesën Bujari. Bujari, sa e... Leti lezat. Lazrit Grapsi, Lazrit Goroni, Niti, Milaj Muka, Gensa Labegoli, Ilir Begoli, Indjeri, edhe Valonis ka qenë atë Eri, ja, Junior ka qenë. Ta Dardan ka, ta Zëzit Kasapulli, Dardoni, Artoni, Ardioni dhe Arbeni, Goran, ka vlazën. I keni pas ka tre vlazën. Mahala, tri shifte vlazën, mundi më të fort. Krejt një lozë ka qenë. Kapiten kam qenë une, kam pas fatin me për me qenë kapiteni të në djemë, më sporti kanë qenë djemë të mirë të në lejtor të mirë. Ljoci, Sulejmani, Kasapulli, Grapci, Goroni, Valdet Grapci, Shala, Ukaj, Goroni dhe Kastrati, këta e në regjistru. E refer kanë qenë të ndeshës, Indjeri, Taja Rifati dhe Muhammed Anko. Se në liber munden ka erë dhe në pojë do gabime, në dhënë se në proces ka... Ka pa gabime në atë liber, po s'pëthojmë autorin në lekse. Se edhe Ilir Begoj. Në ndim faktikisht cilë kanë qenë. Ilir Indjeri cili ka pësu akcident komunikacionit e Glareva dhe patë në rujetë ndërsa... Po këthejemi të loja, prapë. Ka qenë një loja e rivalizume, dhe më dhëmë ka qenë e barabar gjatë krejtë kohës, edhe rezultatin në fond e ka të regu, dhe më thonë, ka qenë 2 pikë diferencë për fitoria jonë, edhe më kujtohet shumë mirë në sekundat e fundit të ndeshës, ishë rezultat i barabart, edhe ne e mërëm topin, une nga gjysa e fushës, dhe shta me gjujt topin ka koshi, Bujari ka qenë afrmeje dhe kontaktan me dorë dhe më faulan dhe referën dy gjujt e tira, atër ka qenë një për një, e ke jepë parën e ke posë drejten e dytës. Edhe une si, une parën e dhashtë dhe dytën edhe aty përfëndë të ndeshja edhe e fitum titullin. Ka plok, pas ka arru që shëku. Kosh ka bo faul? Kosh ka bo faul? Tre gona? Ta është o plok edhe përso që e mirë jo mune. Ne këna pos topin e mromë, ka jonë kone edhe 5 sekunda, edhe 5 sekunda edhe zakonisht ta është duhet me ullë tensionet, jo me ngritë, apo? Zakonisht e din që andollë kër e ki 5 sekundat i topin e mromë, edhe që andollë kër të marin 2 vetë, adin?
Dhe ata dhët më shtyn mu të Naimi, dhe më ven mu kon fauli për mu, po të fauli për Naimin. Apo kuptan, nëse donë për hirë... Koreksit. Koreksit. Edhe ata referat. Edhe ai referat që jo, me bo dhe me ta përmend emnin e dim që... Po jo e përmend e Naimi. Po me rëndësi që Trepça ka fitu dhe urime fitore në krejt janë anë rejtë. Erol, ty që të kujtohet prej finale sport, 92-93. Unë qatë viti i parë ka qenë imi në Trepçe, kom qenë edhe në pjesë marës në atë finale, po adrenalina ka qenë shumë e madhe. Besoni ose jo, ne para lojës, e kemi bu skautingut vetë, skautingun e lojtarëve të pesë, para me ndoni viteve 90-ta, diçka me ndodhë tjithë basket, me njerë mas pambarësimit, sportit. Publik edhe atëherë ka pasë. Interesant ka qenë, ama ka qenë sala shumë e vogël për qëto kushte, tash mi aspegu dikujna, a mu ka dokë sala shumë e madhe. Si Staples Center. Crypto.com Arena. Ama me të vërtet kanë qenë njerës që kanë ditë të luajnë basket. Me të vërtet kemi qenë njerës që e kemi përcjell basketbolin. S'kemi fjetë në të tëra duke shiqu NBA, duke kopju lejtartë. Tash generatat po më duket që nuk kanë konë me kopju. Për para kemi qenë idola, në tojza, idola e rinis. Ka qenë u Naim Hajrizi, Erol Pepici, Artan Mehmeti, Besim Braha, po foli për Mitrovic, që ashtu të kanë dodo edhe në pej, garant. Ama kanë qenë njerës që kanë ditë me lujtë basket. Me të vërtit. Niti finalja 92-93? Po. Qka marrë menë për asaj? Po, mbajnë menë, normalisht, si gjithmonë rivalitet, ljojë interesante që dhe më thonë është përcaktu në sekundën e fundit fitusi. Normalisht që ne, për posë bujarë që ka qenë pak gjenerat, dhe më thonë ma vjetës e ne, ajo që am kujtohet, normalisht që i kemi qenë të ri dhe pak sa normalisht... Sa vjetë i ke pasë atë? 92-17. 17. Më thonë 17 në ekipë, finale. Më thonë, kemi centri dhe normalisht pa përvoj. Por me kalimin e kohës, si që përmende, 93-94 në finale e më pështë e më Trepçen, dhe ne vazhdumë me titujt kampionin, viti 94-95 e më pështë e më Yllin në finale, në sezoni 95-96 Vllaznimin e kemi më pështë finale, po ashtu vite 90-a, dhe me thonë, e kemi marrë dhe 3 kupa dhe një superkupen, dhe me thonë, nështë ta pak jo modestive që kemi dominu në vitet e 90-a, edhe si që përmeda 94-a... Dirin edicion 96-97, kur PEA përjashtuat në ligën e 2-të, nëse zgaboj. Në e këna marë superkupën. Edhe kupën edhe superkupën. Pa e këshyn liber të Naimit. Ajo nuk shkërunat. Pa e këshyn liber të Naimit në finalet e kupës në vitin 96 dhe kemi më poshë dritën 18 e fërsi në finalet kupës. Në atë kohë për dritën kanë lujt treshja famshme Mitrovicës që nga shku, Erol Pepici, Bekim Majuni, Artan Mehmeti, i kemi mujtë 18 diferencë në finalet kupës, ma ndej në finalet, në normalisht, në superkup, 53 diferencë. E qka desh ta mundër lidhë prapë me Naimin, në e murem titullin, në poshtëm Trepçen vitin 93-94, ma ndej 94-95, e pritëshim Trepçen, a mos po vjen finale, nuk e, erdhë Ylli, 95-96, në poshtëm Vllaznimin. Ja shtetë, ku qenë Macedoni, në nivele pak ma. Shtë që mund të them që më kujtojt, dhe më thonë, konkretisht përlojnë finale 92-93, po kemi shumë kujtime, i përmendi dhe Naimi, Bujari, Majë Theret edhe Rulli, kujtime shumë të mira, rivalitet, cilësi, mund të them, edhe ndështëta vetëm pak isha ndërlidhë, dhe më thonë, e them që gjeneratat e atëhershme, me kampionatin e partë pas tuftës mund të them që jemi më meritorët, në ndërsa promotorët kryesor të interesimi që është për basketbol. Kthehemi te 2000-shi pak ma vonë, veç ta këshy kryme 94-shë. Ishte viti 94-shë e përmendin që ju revanshua skuadra, ju e PES për atë humbje një vit më parë, për cilat jenë kujtimet e juaja prej vitit 94-shë, zëtë rrëve piqe? 94, 95... 93, 94. Ju.
94, 95 kemi qenë në Gjilan, dritën e Gjilanit. Po, veç, po flasim për finalen 93-94. Kur e ka mujtë peja? Apo të kujtohet? Jo, problem. Problem. Jo, problem. Problem. Jo, problem. S'ka problem nëse ty s'kujtohet, i kujtohet. Se në Lujë Petrovic, ajo Lojë ka zhvillu në Prizren. Po. Për shkak rrethonave. Po, dhe se ka pas, njerës nuk e din se në momentet kur është bloku sala, po ka pas informata që policia vjen, atër është dash, do të thonë, mënyrë emergjente me ndru lokacionin e zhvillimit të ndeshjeve. Qashtu është? Që është zhvillu në Prizren edhe atje mas ne këta kam qenë favorit. Po. Se në Prizren favorit këta? A ju dëmë të thonë? Aha, okej. Trajna, cilat janë kujtimet të jua prej ati viti? Qa ka ndodhë saksisht në atë ndeshje? Ka ndodhë se si sta dhe niti, këta janë kohën veç une, Salabegoli dhe Ilirbegoli në djerë, këna qenë gjenerat pak maj vjetër, se këta gjithë këtë kohën 17 vjeqorë, dhe me kalimin e kohës kanë morë eksperiencë, kanë morë. Edhe me kalimin e kohës dhe Naimi ndashtë tani vjetë së kunat. Naimi ka qenë promotor, ka qenë motor e këtë në djemëve, i Pepiqit, i Artonit, i Bekimit, dhe me ndoj që ka lutë një rol jetë zakonisht transishëm në lojën e tëre. Dhe ndashtë tani atë vitë ka qenë Macedonia zdi kohë dhe ta generota ere e jona, po me ndoj edhe një vjetë ka posë eksperiencë dhe me eksperiencë me ndoj që edhe kvaliteti ka qenë maj në altë edhe kemi arrit me mbost trapqen. Mirë po me kalimin e kohës i staf nuk o modet shti, po vitet 90 apja ko dëminu në basketbolin Kosovarë se kena pas një gjenerat mirë. Ato do me thonë kërkush... Fati ty në ka qenë e kam pas gjeneratën shumë të mirë edhe fati ty në ka qenë që në atë kohë trepqa ta tre... Pepiqi, Beke Mazuni edhe Bartan Mehmeti kanë shku në Gjilan. Unë e kom qenë në shkëndit e Tovës, Macedoni, për 3 vite. Ta kanë qenë Gjilan në vjetës, në vjetës. Qashtë, në qaj. Ndrimi gjenerata kanë diku që, po kom që nuk e kanë meritu, kanë qenë ekipë shumë e mirë, shumë perspektive. Ato që ka, jo, më falë, këtu me të vërtet, unë e shpeshe përmendi edhe kurim, kështu, ajo gjenerata që e përmendi bujari e PS, mui mi ju thonë, në kushtet sotit, me trener të sotit, me thonë, Arben Gorani 2-4, 2-5, shumë ekipe, Valon Graci 2-4, Valdet Graci 2-4, kush ka qenë niti ti ki qenë 1-95. Vesh mund dërli, Arben, 1-95, i shtati kom qenë me gjatësin klub. Gjatësin mesatore, mirë po dhe lojën e basketbolit, duhet thonë, hishe, duhet thonë, bujarin i cili e din qëfar kualiteti. Dardan Kasapolli që si mas me, që thonë atë periud ka qenë një prej plemekerave matë mirë. Plëtsisht, plëtsisht. Plëtsisht. I ka përgjoh për drazinë. Okej. Naim, po më interesën qështë e hopët finalin, e këtë finalin e vitit 94? Peja lujti ma mirat, loj, faktikisht nga... Me 100.000 presione kemi shku në atë ndeshin në Prizren, të posë parasysh që s'kena mujtë asë me servit në palesën, në zonë se për në me policia në hetun që përdoj me zhvillu aty, edhe në dërnjekër asë mujtë asë me bosë servit, asë kërgjërishtë, më thëmë kemi shku totalisht pa organizumë në atë ndeshin, qëka nuk e nëmvlerësën që thamë fitore në PS, se ka qenë për në me një ekip shume talentume dhe shume mirë. Kështu që në basketbol edhe atë kohë ka pas lojna cilat nuk e ke pas ditën edhe nuk të ka hes, ashtu që që keme ndu ti, edhe kundërshtari ka qenë në nivel edhe në kamujt, kështu që... Ja urën me merit vitore. Ja ku mërru edhe atëherë, po edhe tash...